Përshëndetje. Koncepti i modelit të biznesit është një përshkrim i mënyrës se si një organizat krijon, jep dhe ka vlerë. Ai përshkruan elementet kryesore të një biznesi, si produktet, shërbimet, segmentet e klientëve, kanalet e shpërndarjes, rrjedhat e të ardhurave dhe partneritetet kryesore. Në një prezantim tjetër që mund ta gjeni në përshkrim, flitet se si funksionon modeli i biznesit dhe si mund të realizohet novacion në modelin e biznesit. Këtu do të shohim rëndësinë e studimit të modelit dhe do ju njoh me disa modele konkrete, praktike. Kështu, është e rëndësishme të studiohet modeli i biznesit sepse ai ndihmon drejtuesit të kuptojnë më mirë si një biznes mund të përshtatet dhe të konkurrojë në treg. Studimi i modeleve të ndryshme të biznesit ndihmon në zbulimin e mënyrave të reja për të krijuar dhe shpërndar vlerë. Të kuptuarit e modelit të biznesit ndihmon në rritjen e qëndrueshmërisë dhe përballjes me sfidat ekonomike, duke u përqendruar në praktikat më efektive dhe eficiente. Dhe një model i qartë i biznesit e bën më të lehtë komunikimin me palët e interesuara, investitorët dhe partnerët, për mënyrën se si biznesi krijon vlerë. Në thelb, studimi i modelit të biznesit është kritik për ndërtimin e një organizate të suksesshme dhe të qëndrueshme. Vazhdo të kesh vëmendjen për të kuptuar disa modele të zakonshme të biznesit së bashku me shembuj praktik. Kështu, kemi modelin e blerjes së drejtë për drejtë. Është atëherë kur kompania prodhon dhe shet produkte ose shërbime drejt për drejt e konsumatorit, zakonisht me fitim nga shitjet. Kështu, kemi kompaninë Zara, krijon rroba dhe i shet drejt për drejt në dyqanet e saj ose online. Po ashtu, besoj e njihni IKEA, është një kompani tjetër që merret me shitjen e mobiljeve dhe aksesorëve për shtëpi nëpërmjet dyqaneve të veta. Modeli i abonimit është një tjetër model ku konsumatorët paguajnë një tarifë mujore ose vjetore për të marrë produkte apo shërbime në mënyrë të përsëritur. Kështu, kemi Netflix, e cila ofron qasje të pakufizuar në filma apo seriale për një tarifë mujore, apo Spotify, që nëpërmjet një abonimi mujor të siguron qasje në muzikë të pakufizuar dhe pa reklama. Modeli freemium është një model ku kompania ofron shërbime bazë falas, por përdoruesit paguajnë për veçori më të avancuara. Kështu, për shembull, kemi LinkedIn. Besoj që e përdorni si platformë sociale. Përdoruesit mund të përdorin platformën falas, por paguajnë për veçori të avancuara si rekrutimi ose trajnimi. Dropbox, OneDrive apo shërbime të tjera cloud janë shërbime që ofrojnë hapësirë për ruajtje falas, por paguhet për më shumë hapësirë ose veçori të tjera. Modeli platformës së dyanshme ndërmjetëson ndërveprimet midis dy grupeve të veçanta të përdoruesve, si shitësit dhe blerësit, shpesh duke marrë komision. Kështu kemi kompaninë eBay, e cila ndërmjetëson shitësit dhe blerësit për produkte të ndryshme dhe merr 1% të shitjeve. Po ashtu Airbnb apo Booking, që lidh qeramarrësit me pronarët e shtëpive dhe merr në kthim një tarifë për çdo rezervim. Kemi modelin e shitjeve me pakicë në internet ose e-commerce. Është atëherë kur biznesi shet produkte përmes një platforme online, duke eliminuar nevojën për një dyqan fizik. Kështu për shembull kemi Amazon, ku shitja e produkteve të ndryshme bëhet nëpërmjet internetit, që nga libra deri tek teknologjia. E njihni Alibaba? Është një platformë për tregtin globale, duke ndihmuar shitësit të arrijnë klientët në mbar botën. Modeli i franchizës është atëherë kur kompanitë licencojnë markën dhe modelin e tyre të biznesit për palë të treta, që drejtojnë biznesin me udhëzimet e kompanisë. Kështu për shembull kemi McDonald's, që licencon përdorimin e markës dhe operimeve për pronarët e franchizës, apo Burger King, që operon në të njëjtën mënyrë, duke lejuar sipërmarrësit të drejtojnë restorantet e tyre me markën Burger King.
është modeli i ekonomisë qarkulluese, që synon të rishfrytëzojë materialet dhe burimet në ciklet të përsëritura në mënyrë që të minimizohen mbetjet. Kështu kemi kompaninë Patagonia, që promovon në riparimin dhe riciklimin e veshjeve për të rritur jetëgjatësinë e produkteve, apo Vinted, që është një platformë për shitjen dhe blerjen e rrobave të përdorura, duke kontribuar në uljen e mbetjeve tekstile. Modeli Pay as you go është atëherë kur konsumatorët paguajnë vetëm për përdorimin që bëjnë nga një shërbim ose produkt. Për shembull, kompania Uber, ku përdoruesit paguajnë për çdo udhëtim që kryejnë, pa abonim të përhershëm, apo Amazon Web Services, ku përdoruesit paguajnë bazuar në përdorimin e shërbimeve të serverëve. Këto modele biznesi ofrojnë qasje të ndryshme për të krijuar vlerë dhe të ardhura, duke ndihmuar bizneset të përshtaten sipas kërkesave të tregut dhe nevojave të konsumatorëve. Për inovacionin në modelet e biznesit, referuju një prezantimi tjetër. Faleminderit për vëmendjen dhe mos harro të abonohesh në kanal nëse nuk je abonuar akoma e të shtypësh zilën për të marrë njoftim për video të reja. Mund të pëlqesh videon, të japësh komente e ta shpërndash nëse e vlerëson se ndihmon. Faleminderit.